Jemi rikthyer tash me njerë pastorjes për make-up edhe tash me neve është semi-automatiku, ej, që shionirë. A dërë më bunë arëve që automatik, a semi-automatik të me najtë? Për momentin automatik, në tonë të këshyru ma përshkërtohet në isana, po del farë full automatika, se njerë që shumë automatik semi. A ndryshu dhe granat botë, po. Ndodhë, qatë ndodhë. Njerë, mirë se na jërë dhe në WhatsApp. Ndjerë, shumë mirë se ju gjeta. Po më vjen mirë shumë që, po vjen WhatsApp gjithë herë. Po, mire ma mirë, lartë ma lartë edhe normal. Më vjen mirë se rotë, s'pra harra në burë. Jo s'ju harra i kërë, fille me mu gjithë me mu. Ishtë kë, semi automatik. Hej, semi automatik, e ke prurisht tash një projekt Phantom. Po, përpara se me bisedu për këtë projekt, përdu pak me nga tregu ma shumë, përdu me t'pyt për pintat. Kjo ardhë në bashkë me pintat, ke në bashkëpunim me ata, qysh, qka, qasht të ndodhë, dhe me thonë? Jo, me projektin e fundit, dhe me thonë, Phantomi një marrë në kodrët pintat si artist i ri i pintat. A, okej. Dhe me thonë, po, jam artist i ri, edhe kjo ku në projekt i parë, kështu si prezentem, dhe me thonë, si artist i ri i pintet. Për i notit njën i tjetrit. Për i notit njën i tjetrit. Shoutout të për i notit njën i tjetrit. Shoutout të gjithë dhe atje. Shoutout Kresha. Shoutout Lyrical Sun. Shoutout... Kejt ekipa. Kejt ekipa, kushin e aty. Sanes. E ma dhe jena shumë koha emra. Kala blak, pëllet. Të ne aty e harunë, ndikrën kështë që më mirë krejte. Tiriu! Ke bu Phantom. Kush kërët me i këtë ideje, kush... Ideja orët për me e ketë, do me thonë tash qatë ku që nja 3 mujnë ashta, ka janari dikur, kur edhe u qelë studio, do me thonë studio e reje pintat, i kun posë dhe projektit gashme, një una pëtën e u kun Phantomi, ajo u kun e kry me ideja për meje, nuk u kun diqka na ingjari ose diqka shumë specifike ashtu, po veç u kun diqka freestyle imaginatë. Jo freestyle, freestyle, që shbojnë freestyle, po veç për ideja për veti kështë. Edhe i kun posë dhe projektit tjera bashkë me Phantomin, po që ajo ku një para që do me thonë nuk ndosh më prezentu ma shumë me si artist i ri, po. Atë ka ndihmu, heç për shumë lë artistat që e mrena në pind, atë ka ndihmu në përzgjidin e kongës, në... Tash në aty në pind, normal jena si ekip, po jena edhe ma shumë si familje, edhe jena shumë të këshilun për njën i tjetrit, edhe mundohemi so ma shumë me pos ideja për njën i tjetrin, edhe onë personalisht jemi hopëm për këshilave, sidomos për ekipës. Kush është përshamë në ekipë rana që folë masë shumë të? Përmënej që japë këshila masë shumë të? MC-a. Aja është masë strikte. Kritika. Kritika, MC-a. Jo, qëre, për këshila japëm të të normal, po Kresha është pak maj drejt për drejt, nuk hezitëm me ta thonë nëse e menën në diqka. Edhe është ma mirë, se është ma mirë për veti. Me finalizu tash për me inqizu, e kom inqizu në ashtë amrana një orë gjysë, diqka, se e kom në gashme ketë, e kom pos gashme dhe veqëm shku drejt në studia dhe e kom kry. Po tani e normal ideja e spotit, e planet, e krejtu, që ka në ordë, ka morë pak ma shumë kohë se kena dosht me shku se cili sen plan për plan, ashtu të mësme e kom diqka qa se kena dosht, që ata pak ma shumë nga ka morë kohë, në ashtë anja 2 muj, deri sa u kry krejt, po në fund fundit i nga dollë knaqë, dhe që ka u kun okej. Ja, good. Na pëndjegi bro tash kongën, Phantom nga semi-automatik. Edhe këtën e minerë në WhatsApp, me semi-automatikun, me diskutu pak ma shumë për t'artëmën. Ishte semi-automatik me Phantom! Phantom është Rolls Royce. Po, po i ka dy kuptime, tash është edhe Phantom i operës, fantazma i operës. Dhe me thonë është edhe Phantom Rolls Royce edhe opera. Fantazma i operës. Shumë nice. Edhe shumë ku nga mi karantë për maherët në këzime. Semi-automatik? Semi-automatik për gatë, se merë për thyrën. Se merë, lirësht. Se haruva me autek edhe në fillim, thyrëm në se merë lirësht. Po dhe? E di që gatë është. Unë e thyrës, se me kjo automatik? A në bënë. Oke? Du e mirë. Se me automatik. Mas Phantom. Për mu e të ato. A në dhe oke, se me. Se me, se me. Jo, kaqë, së bëllë qenë se me. Nire, Mas Phantom, tash që kom ndojt, a ki gati projekte tjera? Kom projekte. Solo, bashkëpunime? Njerë në solo, solo. Jënë vetë njerë, po du pak mu prezentu kështë si emër i ri, si artist i ri, po ka dhe në plan edhe bashkëpunime, këgja shumë, edhe këgja të mira bilejmë. Mrena ekipës, ashtë? Mrena ekipës. Do të të sigurët një me Kreshën se përshkën një me Fjallë. Po, po, ka gjithë. Po, brajdin sajtë për apër, për apër, për apër, për apër. Për nështë, më nështë... Kër i ka posë matë shkurët, a kom posë shumë problemë.
shkoku i fëmijëve se fëmijët nuk e kanë ditë shumë mirë ashtu nuk e kanë nuk e kanë po kreshën shumë mirë edhe shumë shpesh më kanë përzi me kreshën. Po. Më kanë ndodhur rrugës shumë çem si kresha, çem si kresha. Ke bëu foto më ai kanë të mënuar që ndjehem si kresha ajo. Jo, shoqër çaja s'm kanë ndodhur. Jo. Tash çu shkën komentet për Phantom. Komentet e shoqënisë, komentet që shoqënia apo se po ajo dihet, janë kohë shumë pozitive, po edhe pe njerëzve të tjerë kanë feedback-u shumë pozitiv. Së në fillim nuk më ndosht me prit kur gjë, nuk më ndosht as me menu kur gjë, këmë thonë letë buhet, qatë buhet. Po feedback-u ku në këgja e mire dhe support-u ku në këgja e mire dhe më kanë shkru shumë mesazhe, njerë që e ka një senin edhe që ju kanë pëlqy. Shpresoj tash edhe sene tjera aranë, kam ju pëlqy. E cilin projekt është aki të favorit, që aki realizu të rishë tash? Këgja një pytje, po nashta më i me thonë pi sene të reja, se tash edhe njeri sene të reja që pi bën përshkën të update i ratë, pi bën matë mira. Po pi këtë në seneve që jënë dollë dhe i rishë tash, favorit nuk muna me thonë njerë për njerë, po që me thonë ma profi që u punu, kënë fantomi dhe i rishë tash, që u punu me spot mirë, u punu me kualitet kongës mirë, me kejtë, me bitën e mirë, me krejtë. Më dhe një zuarë New Era, ose që shumë e thë? New Wave, anë i sen, po. Generata e re. Generata e re e hip-hopit, tën, njerës bëhë një gati. Sepse, për posë se mirët, janë një ka dhe dosta tjerë, të cilë edhe ta kanë të kanë qenë. Enesi edhe Krishnik, shoutout të Enesi edhe Krishnik. Enesi edhe Krishnik, du të mi përshëndet e dhe njone, e kina qëtë Krishniku sërë të nej, i përshëndet. Shoutout! Mire, faleminderit shumë që e konë sot Mozart. Faleminderit të juve. Ishte klasi që të patëm, natyrën a shumë të qësës. Në tia imja, faleminderit shumë. Edhe faleminderit që nuk në arru kur, në? Jo, kur s'ku me arru. Big respect dhe shoutout. Shumë faleminderit. Shoutout për semi automatikën.